lançojmë operacionin kombëtar kundër rrjeteve kriminale si një fazë të dytë të operacionit kombëtar që po mbyllet me sukses në pak ditët në vijim për çrrënjosjen e kanabisit. Lufta kundër kanabisit nuk mbaron me ndalimin e kultivimit masiv të tij, por hyn në një fazë të re me përndjekjen e rrjeteve kriminale dhe sigurisht jo vetëm të rrjeteve kriminale që janë të lidhura në mënyrë si një tjetër me këtë veprimtari kriminale, por edhe të të gjithë atyre në thonjzat fortëve që janë mësuar të bëjnë ligjin në për feudet ndryshme në periferit e qëndrave urbane. Është vendosur si shënjestër dhe besoj që do të marrim rezultate të kënaqshme kështu siç po ecim, jo vetëm për të ulur në mënyrë drastike numrin e dokumentave që shteti kërkon nga qytetari dhe që qytetari prej 27 vitesh shkon dhe i gjen derën shtet, por edhe nga ana tjetër për të hequr përfundimisht nga çdo lloj liste e nevojave të drejtanishme, leje, autorizime, licenca të tepërta, të kota që vetëm kanë krijuar stres, kanë zhvilluar korrupsion dhe kanë penguar energjitë e këtij vendi që të fokusohen aty ku në fakt duhet të fokusohen, tek zhvillimi, tek rritja ekonomike, tek mirëqenia. Ka filluar një debat me shumë pasion dhe kënaqësi në të zhvillojmë këtë debat me opozitën e bërë front në mbrojtje të informalitetit. Duhet filluar nga vit i ardhshëm çdo biznes në Republikën e Shqipërisë të funksionoj me TVSH. Kjo nuk përbën një rritje të taksave apo të barrës për biznesin e vogël. Bizneset e vogël do vazhdojnë ta ketë taksën zero, por kjo përbën një detyrim të çdo kujt që merret me veprimtari ekonomike, tregtare, të madhe apo të vogël në Shqipëri, që të njoh për Zot kushtetutën, ligjin dhe sigurisht të njoh shtetit të drejtën për të marrë detyrimet që u takojnë qytetarëve, që i takojnë popullit.